E ka të sigurt demokracia e re që mund të fitojë shumicën e nevojshme në raundin e dytë. Ajo që ishte Mund të humbas vota duke qenë se mund ta quajnë të sigurt fitor. Veçoria e këtyre zgjedhjeve ishte sistemi zgjedhor. Një sistem zgjedhor ndryshe, të paktën me ato që është mësuar elektorati grek, që është një sistem i bonuseve për partinë e parë, ishte propozuar nga partia e dytë ose partia e opozitës, dhe me sa duket ishte diçka që nuk i eci. Nuk i eci dhe jo vetëm nga sistemi zgjedhor, por edhe nga, të themi, nga një program i cili nuk ishte i qartë. Dhe nuk ishte konkret dhe kishte problematika për të sulmuar programin e partisë së parë, të demokracisë së re. Nga ana tjetër, kthehemi në një sistem zgjedhor i cili është tashmë elektorati grek është i familiarizuar, jep dhe mbështet partinë e parë për të krijuar qeverisje e vetme dhe në përgjithësi për të patur, logjika është që të ketë një parti e vetme, të ketë pushtetin në mënyrë që të jetë një qeveri e fort dhe mos të ketë ndikim programor nga partitë të tjera. Ajo që për logaritet, nëse votimet do shkojnë paka shumë në këtë lloj trendi, partia e parë e zotit Mitsotakit do ketë një shumicë, le të themi, absolute, mund të shkojnë 160-180 deputet, që kontrollon plotësisht parlamentin grek edhe jetën politike, edhe në rastin e presidentit mund të ketë mund të ketë të zgjedhë vetë presidentin, edhe pse në Greqi kjo lloj politike nuk para zbatohet sepse presidenti zgjidhet konsensuale dhe ka mbështetjen e të gjithë partive.